Futbollisti i flamurtarit Sodiqa Tanda është sulmuar me mjet prerës që dyshohet si thik pas ditën e të premtes. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 18 në zonën e njohur si Kalitrojës në bulevardin kryesor të qytetit. 31 vjeçari nga Nigeria ka marrë dëmtime të lehta në të dyja duart, ndërsa fillimisht u mendua se ish futbollisti është sulmuar për t'u grabitur. Menjëherë pas ngjarjes është transportuar në Spitalin Rajonal të Vlorës për ndihmë mjekësore. Sipas mjekëve, ish lojtari i Partizanit dhe aktualisht i flamurtarit Vlorës ka patur çarje të lehta në të dyja duart, por pa probleme për jetën. Më pas Tanda u paraqit në policinë e Vlorës ku ka dhënë edhe deklaratën e tij. Futbollisti i flamurtarit mësohet se i ka thënë policisë se është sulmuar për t'u grabitur, por agresori nuk ka mundur t'i marrë gjë. Deri në orën 20:30 të mbrëmjes të së premtes, Tanda ka qenë ambjellët e policisë dhe më pas u shoqëruar nga përfaqësues të klubit drejt banesës. Për këtë ngjarje të paprecedent, reagoi edhe policia në njoftimin shpërndar mediave, ku thekson se ngjarja ndodhi në zonën e Kalit të Trojës dhe ku gjatë një konflikti të çastit për motive të dobta ka mbetur i dëmtuar lehtë në dorë, dyshohet me mjet prerës thik, shtetasi SA 31 vjeç me origjinë nigeriane. Pas marrjes së mjekimit në spital, 31 vjeçari është paraqitur në komisariat për të bërë kallëzim për rastin, thot policia. Ndërsa fal veprimeve të shpejta të kryera nga strukturat e komisariatit të policisë së Vlorës, është bërë i mundur identifikimi i autorit të dyshuar, shtetasit me iniciale DB 21 vjeç. Vion puna, thot policia, për kapjen e tij, i cili paraprakisht dyshohet se vuan nga probleme të shëndetit mendor. Ndërkaq pas plagosjes së Sodiqa Tandës, ka reaguar edhe Sinan Idrizi. I kontaktuar nga televizioni 6+1 Vlora, presidenti i flamurtarit sqaron se nigeriani është në gjendje të mirë shëndetësore dhe se dëmtimet kanë qenë të lehta. Më tepër, sipas Idrizit, lojtari është trembur, ndërsa agresori ka qenë një isëmur mendor.